Kapelen të bën gati për drekën. Po. Të lutem një paraqitje tjetër. Ashtu, ha? Stil dreke tani të lutem. Dakor. Stil dreke, stil dreke. Stil mas dreke, stil para dreke. Duhet që dishëm se do haj drekën e Lirit. Allah, Allah. Ah, po, më falë, më falë, se u... Duke e ngrit bashkë me Gresën. U hutuva. Okej. Tre. Ata kapin dy dhe këtë. Nuk ka leqë të pak Sara. Për bolla nej. Që kanë prej barin, që pse? Kurse atë tavolinën e kisha lënë. Në marrë gjatë tjetër, prit ta marrim bashkë. Jo, jo. Pa të ma, a ma dhe votë. Jo, jo, që janë të bëhë me këtë? Po si e le ujin hap, mo vlla? Kush e la ujin tu? Moza. Moza. Si le çezme hap, o vlla? A ka ujin hap. rubinet ajo? Sora e kom njetë me do dhe punën me Odin. A janë Nina, unë e këtë pjesën kënina, ka forët këtu. Pa. Lullët, kënina, që ka të mojë edhe atje është një zorë, edhe kënina e përdori. Edhe të ke fundit i fshijën ato mrena, nuk e kam problem. Ta thash se cili ma përgjegjësi, Unë kur të di që jam vetë, jam vetë. Po kur të llogaritin dikon, Jo, unë e llogaris që ka për detyrë që ta bëj. Pastaj unë e shikoj se kush e bën e kush s'e bën, se Se syt i balli thash edhe kam. Indi, thash, me më qëllu, thash mu, se unë në këtë rast jam ajo që e hongra, edhe në fund me më qitë mu të keqën, unë s'po kuptoj, apo më kupton. Po, po, po. Gjithsesi, pas buke, do bëj një mbledhje, me siguri do vi buxheti dhe do marr gjitha kritikat që mund të ketë secili, çka ka që nuk shkon tek gjëja e tyre. Se vetëm duke e kuptu se ku është gabimi, ku është problemi, mund ta përmirësojmë, ndryshe s'përmirësohet dot. Unë jam munduar të ndihmoj kudo, Një thash edhe Gresit për shembull, për sa i përket pjesës ty në living e plus veranda, thjesht të ndojnë unë living verandën në mënyrë që s'ka Po. hapësinë për Për... Këtë vetë i kry. Po jo më pse? Pse duhet ta kryesh krejt Po vetë? jo mëre, kur e di që jam vetë, jam vetë. E di unë që sistem ai. E. Je vetëm, e jemi dy vetë edhe gjithsecili duhet me marrë përgjegjësi për ato që bën. Nuk e ka pu muze po i thamë. Dene aty te bankoja dhe e tresi se bën. Ta aty e la tokën. Po quva i fshina këtë punat, janë nisa edhe me fshi si livrita këtë sanët, e livrita edhe pianën. Fshi mas pianës, i kom fshi kejt tostat e pianës, fshi Po, e po, e kejt ke bërë plunat e shumë mirë. fshiva. Edhe në fund, edhe në një gjëker me pritua. Komentoj të vetë, a kupton. Nuk, unë ujën e kom shumë gjanë, po kur djem punat e qëtu, edhe unë më e kom qef më lyë, edhe unë jam lyë, jam shku atje te lupa, me gjithë tenin, edhe smut jam konë. A po më kupton? Po të kuptoj, kuptoj. Po ti, a ke mrena, a ke shumë e tu vadit, po te e ke pas... Jo, mendoj që lash kohë mjaftueshëm. E ke pas Tani kohën ne e kishim edhe botës, te e ke ajo pas s'ishte kohën e tek botës. Edhe shumë. Nga- Ajo s'kishte as tallën, e kupton? E ke pas kohën e botës, po shumë u lyë. Po po, s'kishte as tallën po them. Kishte vetëm këtë gjë për të bërë. Kështu që për mua është e tepërt. Ti thosh tjetrit s'flitet kur po ham buk, se tani kjo përdoret gjatë gjithë kohës për justifikim. Se ti thosh tjetrit s'flitet po ha buk, më fal, nuk hahet tani. Hahet kur ishte për të ngrënë. Jo po s'mo hante mua, atëherë prit. Këto Une- janë përgjegjësitë që kemi këtu. Çfarë përgjegjësish tjera ke ti këtu? S'ke asnjë përgjegjësi tjetër. Me mbajt vendin pastër, me kontribu për njerëzit, me u kujdes për kafshët, me bë sfidat. Këto janë përgjegjësitë këtu. S'ka përgjegjësi tjera. Është njësoj si me shku në punë. Jo po s'jam në punë, po në punë je. Në punë je se këtu për të kontribuar secili po punon. S'po rri asnjëri shtri. Ai i shkreti u torturu. Ke, ë, ke edhe puna, A ishe këtu te? dola, jëm dol, jëm lodh e kuptoj që ketë jena lodh, nuk kom hongër kur gja, kom pi kafe, kom, i kom pi që ato cigare, kom marrë edhe një tetë së jëm, e, ja nisa me fshi rrrr, u djodha shumë edhe shkova e mora qatë vetë, Blerina tha se di këna, mere haje, ftoft ke. Kur i qita keqap, më theti mu, e donës është. Too late. Shiko, ajo ka të drejtë vetëm që mund ta kishe pyet, a mund ta ha se po vdes për bukë. O, po, po, Këtë unë veç vetëm. Ja kom qit veç keqapin, mu s'më tha kërkush e kujna, te erdhe ti. Mirë, mirë. E hongra, Po i mënyra iku ajo. qasjes për një vua, vlla, sa e kisha harxh gjithë, atë Mbase farë sepse energjia. ka qenë dhe ajo e uritur. Qasja, ves. Qasja. Jo, jo, me pyet, do me thënë, kujt jo, a mund ta ha sepse ishte bashkë me tasin tjetër dhe duket që i kalon dikush me i hongër në tavolinë. Kaq. E, qasja të dëk, okeja? Thjesht ajo ka qenë e Jo, s'ta uritur gjë, si tha. ti. Ok. S'ta gjë, tha të boft mirë, tha, me sa gjova unë, të boft mirë, tha, vetëm të kishe pyet, tha. Okej. Kaq. Ky është menimi im, prap kjo është menimi im. Ti nëse tu ka duk më e rëndë, ke drejtën tënde me tu duk më e Po. rëndë. Pa tjetër. Unë s'kam kënë, thjesht të njoh donin, po këtë po e tham për me për me zgjidh problemin, jo për me Ajo po e kërkonte sepse po bëshim të njoh muhabet dhe po e donin, nuk e kërkonte. besoj që ajo Tha ka mua e pasur hongre ti tha? qasje. Se e bona unë atë vezën. Tha mua e hongre ti? Jo, thashë. Po kush e hongre tha? Që ti pra? Jo, tha unë se hongre, tha, po ku- kush e mori? Thash se di. Pra ne u ishte dhe uritur edhe se kishe hongër edhe po u çudiste domethënë si ja morën. E kam lëviz unë pjatën, e kam lëviz unë se duhet të Ai pa televisti, a, U si duhet ishin të në me- tavolinë. Duhet të me, Okej. me pastru tavolinën. E qova më tha Sara, është e Donës, po Dona ka ikë me në banjo, jo, në lavanderi. Thash se ka qenë tavolinë. Edhe Elviza unë e qova aty te kuzhina, sepse do të më marrë aty. Ka që po këtu ka s'ka një fillu. gjë s'u bë qameti? Jo, më marrë burr. Po porosisim 70 vezë dhe do ham Me vezë plot. 18 mërë se s'bëjnë shtrejt. Jo bre hina ja përzhita dhe një vo. Hajde hajde. Iku tani, mbaron. Hajq, hajq kaloj, mos rrini aty me mend se i bi me... Do të me diskutu për ushqimin. Jo, më për për çdo lloj gjëje, u diskutu, hajq, po e ti se ke ditë, Ke ashtu ajo ka ditë. qenë uritme. Kur, kur një tem s'kam hongër avokado. Asgjë s'është bo me qëllim, Më domethënë, thot që ashtu keq me të pasi e mora dhe avokado e shtypa ja qita dhe djathë dhe që ato hongra se Po, kesh ka të des mirë, këtë të zima që ke. Po, të mirë. Maroj filme, s'ja vlen më. Shijoj Po nuk e si di, ka po, la moza, i thash ti lante. Ti them pas E na dite te tani. ujin ti them, e kishe lënë të hap. Çdo gjë e lë për gjysmë. Tani unë e kuptoj që ka Po. diell, edhe i thash s'ka gjë pas Jo, më, dite. unë do të më thirrim unë se e kisha unë qesmën hap, domethënë, në kurse le aty se e kishe grry ajo, po na bie shtëpia në prunë. U grry, ishe bo gjysmë metra e kryme. O, çfarë dite, se- Lodhë? Bukur. Jo, ditë e bukur. Jo, që lodha këto, këto janë... Që bëj jashtë këto janë amëlsinë. Se pata ditën aktive. Po, vetëm, vetëm Ola deri tani e ka, e ka prish. Po, po. Çe ka pasur? Ola kishte me Gresën, livingun edhe uh, këtë, si e ka Po, emrin. po, të të pashtë pasur. Po prit pra, tani nuk i kam lënë asnjë punë tjetër përveç këtyre të dyjave, as te stalla s'ka punë. Ka vetëm pas dite për të bërë këtë ujitjen, vaditjen me, me Adin. Kishte gjithë mëngjesin për të bërë gati, për të ngrënë, për të gjitha. Nëse i kam thënë ja dy herë kur ishte ulur këtu, Ola, do çohemi që të bëjmë këto gjërat e kështu. Prit edhe një sekondë, edhe një sekondë, u çua, u bë gati. Erdhi, kishte pastru Gresa me plura e kështu, edhe kishte për të larë tokën. Lau tokën, tani mori një nga këto, si kanë emrin këto që Noodles. hahen, noodlesat, Po. dhe u ul. Ndërkohë që gjithë gjërat ishin jashtë kësaj vetratës, më kupton? Dhe e pash ishte tharë toka dhe i thash, shiko, pasi të mbarosh atë, a do e rregullojmë i çik këtë? Po prit o Sara, unë jam duke ngrënë tani ti më thu mu, unë duhet me u çu, a je në terezi apo jo, se unë kam me atë të folurën e vet, i thash nuk të thash gjë, thjesht duhet ta rregullojmë, se do ulemi për drek, do rehatohemi dhe s'ka njeri terezi. Po s'ka njeri terezi pastaj me, me, me u marrë me punë, Po, unë se prandaj- Puna është me pensionin. kry Po, punën pastaj- e mandej mu ul me hangër, pra, shkurt Jo, po muhabeti. s'më tregon ti mua orare. Po ti tregoj orare se kjo është Ose në tonë, jemi në të ham komunitet, jemi Kjo gjithë është duke formati. punu. Ë? Edhe Se të honë të ham kuptoj- pak sa më ja prish. Me e marrë çdo gjë tendencioze. Ktheo. Kur do me e more, Po po pra. Po, po. Si dushe merr gjon. Gjys plot e gjys bosh. Adi, u lodhe? Si dushe merr gjon. E mbyllët? Jo, Bora i ka ikë kështu deri në pikë, po mas një ditëve tjera veç kena me, me Po pra se pastru pastaj pastrohet lehtë, pasi pastrohet njërin. Me thënë. Rakata, rakata, rakata. Mos ka nevojë për ndihmë? Jo, po më thot. Unë shumë e thjesht, më, si që bom sot për shembull gjithë. Munona mi majt, se o Po që pra, naftë me po. bo për ditë, e në ti, e në ti, e Po, në unë, e këtë në ti, me thash. bo për ditë, nga Se plurat nuk kanë nevojë të fshihen çdo ditë. Një herë në dy ditë me u fshi plurat, jemi shumë në Një rregull. plunë çdo ditë. Nuk ka nevojë S'ka aty. shumë, nuk e di sa më lidhet. Tu ka ma pak se sa në qytet normal, por më lidhet edhe këtu. Nëse më shif. Më lidhet sa ferma, Mund ta shofësh, e kupton? Po, edhe një herë në dy ditë është okay. fryn. Por, se për shembull unë nesër kisha menduar që t'ju lija një punë tjetër, t'ju lija e, dhomat, më kupton? Se janë shumë skandal. Ka rroba kudo, ka valixhe, është Po pra rrëmuj. ata janë personale se ne. Po pra, po, secili thash t'i lija dhomat, pra që secili të bëj krevatin e vet dhe sundukun, po. dhe valixhen e vet ta çojë te dhoma. Po jo të gjitha në të njëjtën ditë, se normalisht lodheni se e kuptoj. Plus premte Jo të gjithë kanë, Se qyre mëre fakirin ku e kena, i morën valixhet i bina te fakiri. po edhe ajo. I lojna krejt aty. A? Varet po ju në Ja, Po jo, ma ajo mirë, po ma thotë mirë. premten. A, dhe premte. Jo, të premtën, thot. E vërtetë. Se mandej premten kena me I lojna, përgatit frap, tonë. biri kejt te Përveç fakiri. të jetë, Po, kështu edhe që. kjo ide e mirë. Po pra, sepse ka shumë gjëra edhe nuk unë nuk orientohem dot, unë mua merret fryma kur shkoj te dhoma. Lale, varet kush o prioritet. Momenti që o prioritet pastrimi dhe Po pra, rregulli, këtë bëra, bëhet ajo. po. Momenti që është prioritet mu çu e me mu kap e mu zi e mu krep. ikën Po s'mund pastrimi e thush ti se ti më fole mua kur po haj.